Kush ishe ku përfundove, më të drejtë. Unë nuk e di pse ankohet ky njeri, thua se ja bëj unë me zor, megjithatë hajdeni me ne në fundjavën tonë në Ksamil. E di kush mendon që është qef të nisesh në orën 5 të mëngjesit për plazh, por kjo nuk jam unë. Sepse mua më duhet realisht 3 orë të më dalë gjumi dhe të marr veten. Megjithatë nuk ka asgjë që një pilaf me kos në tepelente ujë ftohtë nuk e rregullon. Përveç se kur merr vesh në fund duhet të paguash 9000 lekë për 2 pilaf dhe 2 kos. Tmerrshme. Në 2 vitet e fundit, zgjedhja jon përveç Greqisë për të pushuar ka qenë absolutisht Ksamili, krahasuar me Drimadhën edhe Dërmiun dhe për të shmangur të gjithë kaosin dhe dhimbjen e kokës të panevojshme nga punimet. Ndalesa jonë e parë, sa herë jemi në Ksamil dhe duam fest, muzikë, ushqim të mirë, pool party, alkool, njerëz, rini, të huaj, etj, është absolutisht veranda Baja Poloni. Veranda është nga ato vende ku i dashurit nuk do ketë fare, po fare ankesa, se do jetë shumë i lumtur me pamjen e detit, e kam fjalën që do i ofrohet. Pra, nëse do të hapësh sherr, nuk ke një arsye për momentin, e gjetë vendin se ku duhet të shkosh. Ja, shifë si shkëlqen fytyra nga deti, e ka 100%. Qënë se arritëm herët, ditën e patëm të gjithën tonën për ta marrë me qetësi, hëngrëm drekëm, qëndruam në plazh, pritëm edhe perëndimin, pastaj u nisëm për në hotel. Dhe me qira fjalat e hoteli, ju duhet të shihni hotelin e ri të Veranda by Mirage, që sapo ishte hapur dhe ne patëm kënaqësinë të parët për ta inauguruar. Un kam një pikë të dobët për dhomat që janë me pamje nga deti dhe kudo ku shkoj dhe aty ku është mundësia kërkoj që patjetër dhomën ta ke me pamje nga deti, por shikojeni pak këtë këtu. Balkoni ku mund të shihoni perëndimin e diellit mbi det me një gotë verë, me njëri tjetrin, biseda të gjata deri natën vonë dhe të betohem që ju bën të mos dini fare nga dhoma. Këtu po ju tregoj pak tualetin se un jam një fikse magjie dhe në çdo hotel që shkoj gjëja e parë që do kontrolloj përveç dhomës me pamje është tualeti. Se si shkoj pjesa tjetër e natës, po ja lë të dëgjoni pa voice over. Ju kuç? Kush ishe ku përfundove, më të drejtë. Do vazhdo të pranë në lagje. Hajde, Ngrihen çika më. Hajde na prishë maskën dhe shpëlik.